حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طيبة الجنة është fjala për vënjën e gurit themeltar të objektit aneks të keqes Sheh Selimit dhe renovim në kitën publicitar të ndërtuar në vitin 1720, si dhe vënja e gurit të themelit për ndërtesën kur do të vendosen zyrat e miftinisë së Kërçovës. Në këtë solemnitet, përveç imamëve nga Kërçova me rëtin, morën pjesë edhe Sheh Lerë dhe misafirë të ftuar nga Shkupi, Tetova, Strunga, Opri, Kërçova. Fillimin e këtyre aktiviteteve e shpalli të hapur, krye mami i Miftinisë së Kërçovës, Murat Efendi Huseni, ndërsa të pranismit, i përshëndetëm edhe kryetari i Bashkisë Islame të Maqedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Lexhepi me bashkëpunëtorët e tij, kryetari i Komunës së Kërçovës, Mirko Mishkovski, drejtori i Qendrës Medicinale, Riste Koceski, muftiu i Kërçovës, Sofer Ahmedi, bashkëpunëtari jon që jeton në Turqi, Shefket Shekovski, që dhe pjestarët e miftinive nga Shkruga dhe Shkupi. Fjallën e rastit, në kuadrë të këti solemniteti, e mbajti kryetari i Bashkisë Islame të Maqedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Lexhepi. Ai, para të pranishmive, foli për rolin dhe rëndësinë e objekteve fetare në të gjitha etapat e zhvillimit fetar, si dhe për perspektiva zhvillimore gjatë periudhës së ardhshme. Në vazhdim, e juftojmë të ndiqni materialin e përgatitur nga ky solemnitet. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sadaqallahu al-Azim. Subhana Rabbina Rabbil Izzati Amma Yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد Të nderuar vëllezër musliman, ju përshëndes me përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Masë pari, e thirë profesorin Shaqir Fetaun të naknoj një ashere dhe mandet do të fillojmë me solemnitetin, me ceremonin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا رب ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي
كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله العظيم. Emër të muftinisë, në emër të muftiut, në emër të kolegëve të mi dhe në emrin tim personal, ju përshëndes që të gjithëve e në veçanti përshëndes pjesëmarrjen e reis ulemas të bashkis islame në Republikën e Macedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Recepin, me bashkëpunëtorët e ti. Muftit nga muftinit, të Shkupit dhe të Strugës. Përshëndes pjesëmarrjen e prefektit të komunës së Kërçovës, zotriun Mirko Mishkoskin me bashkëpunëtorët e tij. Gjithashtu i përshëndes edhe shehlerët që marrin pjesë në këtë tubim solemn dhe përshëndes të gjithë të pranishmit që gjenden këtu në këtë tubim madhështor dhe në këtë tubim solemn. Të nderuar vëllezër, xhamia është objekt fetar, e cila ka luajtur rolin e vet në të kaluarën, e luan dhe duhet ta luaj edhe sot. Ajo që është më kryesorja, xhamia e luan atë rol e cila edukon shpirtin e njeriut, bën përgatitjen e tij për njohjen e Zotit Xheleshanuhu, të vetvetes dhe të tërë krijesave që Allahu Xheleshanuhu i krijoi për rreth nesh. Dhe për atë, këto objekte kanë një peshë të madhe për neve dhe vënja e kur themeleve të këtyre objekteve ose lëshimi në përdorim i tyre neve shumë na gëzon. Pra, edhe sot jemi shumë të gëzuar që arritëm të kryejmë një punë të hajrit dhe teqjes Sheh Selim në Kërçovë, që u ndërtua në vitin 1720 e për disa shekuj shërbej për ato qëllime që i përmendëm pak më parë, e sot u tubuam që këtë tempull ta meremetojmë dhe jetën e saj ta shtojmë edhe për disa shekuj. Go, po vikuam grado naçalnikot na opština Kiçevë, gospodinot Mirko Mishkoski, da zema zbor i da go pozdravi ovaj skup ovde. Почестен сум што сум повикан денеска да присуствувам на оваа ваша свеченост по повод реновирањето и доизградувањето на комплексот Шех Селим Текија. И можам да кажам дека ми е драго што овај објект кој беше подолго време запоставен и цела оваа околина конечно ќе добие она права урбана форма и во права смисла ќе им служи на вербниците. Јас сум убеден дека денеска Република Македонија како демократска држава во која што сите права ги уживаат сите граѓани независно од нивната верска, национална или друга припадност и понатаму дека ќе биде така,
а от секогаш верските објекти, независно дали православните или муслиманските, исламските, било кои други, во верските објекти луѓето се учат да се почитуваат себе си, да ги почитуваат другите, и мислам дека ако она што тамо се проповеда, ние добро го запамтиме и се однесуваме така во секојдневниот живот, никогаш нема да ги имаме овие проблеми кои што, за жал, ги има во околината. Уште еднаш да ви го честитам почнувањето на реновирањето на овај објект и да ви пожелам во иднина вие и вашите помлади генерации во мир да го користите. Благодарам. Саин Рейс Ел Улема, Саин Вали, Саин Ходжалар, Мухтеремле Инсанлар, Саин Шехлер ве Дервишлер, muhterem insanlar, bugün bir tarihi gün yaşamaktadayız. Şeyh Selim Tekesi, Halveti Tarikat'ın Kırçova'da zamanında çok büyük rol oynamış ve inşallah bundan böyle oynayacak. Ben bir varis olarak bu fırsatını bana verdiği için ve nazik davetinde ulemalığını muhtelikten reis ulemalıktan sonsuz teşekkür ediyorum. Sayın misafirler, birlik, beraberlik daima ihtiyacımız olan ve sonsuz beraberliğinden faydınız olur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin ve la udvana illa alel zalimin. والصلاة والسلام على رسولنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في أشرف كلامه في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر إلى آخر الآية صدق الله العظيم. تندروار غلاز المسلمان أنتارت بسيمة إسلام كتون كرشوف ومجر نا تريتوري نا كرشوفس مليوني چمراستي نكتيك زيمي تبرباشت që sot kështu jemi të buar për me ba hudhjen e gurë themelit të renovimit të përtrirjes fundamenteve, themeleve të këti objekti fetar, më lejoni që vetëm t'ju përkujtoj se Allahu i plot fuqishëm në Kur'anin famlar thot: xhamit, vendet e ibadetit, i përtrinë, tamir i bëjnë, renovimin e tine e bëjnë, themelojnë themelet e tyre, ato njerëz të cilët imanin e kanë të paluhatur në Allahun Gjellëshanuhu, besojnë në ditën e kiametit, besojnë në ditën ku çdo njani për nesh duhet të delë para madhrisë e Zotit dhe të jetë llogaritë e veta se si e ka shfrytzu jetën e kësaj bote. Prandaj vëllezër të nderuar, Allahu Xhellal Xhelaluhu në këtë ajet të Kuranit Kerimit na rrëfen dhe na tregon se sot ju si xhamat i këtij Bejtullahi demonstroni imanin tuj të paluhatshëm, besoni në Allahun Gjellëshanuhu
besoni në profetin Muhammed alayhi salam, besoni në ditën e gjikimit, besoni dhe zbatoni urnat e Allahut xhelleshanuhu, duke u përkull madhrisë së tij, duke fal namazin, duke rënë zekatin, duke agjiru Ramazanin, duke zbatu të gjitha urnat e tij, me një konkluz të fundit, me një qëndrim, që me krejt këtë punën tuj, ju të shmoni se i besoni Allahu xhelleshanuhu fort dhe në frim të paluhatshme, dhe se askuj nuk i frigoni, askuj nuk i nënshtroni, përveç madhnisë Allahu xhelleshanuhu. Me këto punë, me këtë besim, me këto aktivitete, me këtë jetë, me këtë qëndrimë, Allahu xhelleshanuhu garanton se kjo kategori e besimtarve është ajo e cila ka gjetë udhëzimin e plot dhe do të gjejë shpëtimin e plot të Allahu xhelleshanuhu. Prandaj vëllezër të dashur, kjo nuk është formalitet, por kjo është e punë të cilën duhet ta përjeton shpirtnisht gëzimin ton, por nuk mjafton të gëzohemi vetëm atë pse jemi të buë dhe do ta rënevojmë këtë bejtullah. Por gëzimi më i madh i jonit duhet të jetë ajo që çdo njani prej nesh mrena mundësive ta jep kontributin e vet, ta ndihmon praktikisht ndërtimin e këtij bejtullahi, që sa më shpejt punët të përfundojnë, sa më shpejt xhamia të përfundon, vendi i ibadetit të përfundon, namazi të falet, Allahi të përmendet dhe gjitha urnat islame të zbatohen në këtë bejtullah. E dim të gjithë se xhamia në historinë e islamit ka luajtur rolin kryesor në formimin e personalitetit të besimtarit musliman. Xhamia në islam ka luajtur rolin vetëmtar. Prej xhamis të themi u përhap islami, prej xhamis u predikur rrezatimi i dritës islame në botë. Xhamia ka qenë, është do të mbetet qendra kryesore në të cilën bëhet ibadeti, në të cilën interpretohet islami, në të cilën demonstrohen parimet islame. A dhe në këtë mjedisin ton multikonfesional dhe multinacional në Republikën e Maqedonisë, xhamia ka luajtur gjithë një rolin e vetë, lundë dhe ta lundë edhe në perspektivë, duke e mjellë, duke i demonstru parimet islame, të cilat predikojnë tolerancë, të cilat predikojnë mirëkuptim, të cilat predikojnë bashkëtesë, të cilat predikojnë respekt dhe respektim të ndërsjellë në mes të qytetarëve, pa marrë parasysh përkatim fetare dhe ato nacionale. Prandaj jam fol i bindur që me këtë punë të përgjithshme, vazh Zoti të na ndihmoj me vullnetin tonë të patundshëm, sa ma shpirt të përfundojnë këtë bejtullah. Më lejoni me këtë rast të përmeni vetëm fjallën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, e cila një herit le të vazhdojnë si apel, jo vetëm ju që jeni prezent, por edhe ato të cilët nuk gjiten prezent. Muhammedi alayhi salatu wasalam thoshte: men bena lillahi mesjidan bena Allahu lehu bejten fil gjenna o kasrën fil gjenna. Sadaka Rasulullah. A i cili e ndimon kompletimin e një bejtullahi, a i thon xhami, a i thon mesjid, a i thon vend ibadeti, a i thon vend ku demonstrohet devotshmëria ndaj Allahut xhelleshanuhu, nuk është me rëndësi, por Kurani i përmend me emrin mesjid. Pra a i cili merr pjesë në renovimin, në rindërtimin, në themelimin, në kompletimin e një mesjidi, sa do që tjese pjesmarja ati modeste, le ta di se nesër ditën e kiametit Allah i xhelleshanuhu kundër shpërblim ka t'i jep, ka t'i dhuron pallate në xhennet. Prandaj lus juve dhe ju ftoj një herit që të gjithë të jeni pjesë aktive në ndërtimin dhe kompletimin e këtij bejtullahi, por ato të cilat nuk janë prezent, jo vetëm në Kërçovë, në rrethin e Kërçovës, po në tërë territorin e Republikës së Maqedonisë. Dhe unë kam shpresë se inshallah
të gjithë ne kontributin tonë dhe të japim. Kjo ka qenë një nevoj e kahershme, nevoj e moqme, që mbrëna 4-5 viteve në kohën e ishtë sistemit monist, nuk në uva shansi që të përtrim temelet e këti bejtullaj. Elhamdulillah, falenderu Zotit, mirë kuptim, falenderim edhe të gjithë subjekteve të cilët ishin eminen dhe kompetent, të cilët gjetën mirë kuptim, gjetën gjuhë të përbashkë, vlerësuar në vojnë tonë, jo si nevojë domosdoshme, jo si një teprice, jo si një dekor për një nevojë të domosdoshme, dhe ja sot jemi të buar të bashkarisht ta përjetojmë gëzimin tonë në hudhjen e gur themelit të këtij bejtullaj. Zoti na ndihmoj, ai ju shpërblet dhe bekimin e tij e paqit. Tash të nderuar vëllezër, do të fillojmë me gur themelin dhe neve që jemi këtu prezent do të rrim në vend. Ata që do të thirën, ata do shkojnë në dhënjën e gur themelit. Enkas për televizionin Nuskana, kryetari i Bashkisë Islame të Maqedonisë, Haxhi Sulejman Efendi Rexhepi, e jep një intervistë të cilën njoftojmë të ndiqni në vazhdim. Sot në Kërçov fillon ndërtimi i dy objekteve fetare. Çfarë do të thonë ka ky ndërtim? Respektivisht, miremetimi i teqesë së Shehit Selimit dhe vënja e gurthemelit për ndërtimin e zyrave apo ndërtesës që do të përdoret për zyrat e miftinisë së Kërçovës. Më shif, nësa i përket këti solemniteti që ne e sot umblodhëm kështu që me një gëzim të përbashkët të vëndojmë edhe gurin themeltar për ringjallën e këti vejtullahi të kësaj xhamie, në të cilën njëherit si pas edhe emrit është ushtrua dhe zikër është përmend Allahu Gjellëshanuhu gjatë historisë e islamit në këto troje. Është një punë jashtëzakonisht madhështore, është një gëzim shumë i madhë. Kjo ka qenë një nevojë shumë e kahershme
rinxhallës, rindërtimit, renovimit të këtij Bejtullahi. Dhe më aq sa mba mend, më aq sa di, gjatë veprimit tim në radhët e Bashkisë Islame, kjo ka qenë një kërkesë shumë e vjetër, për fat të keq, gjatë tërë sistemit të kaluar komunist-monist, nuk arritën të gjejmë mirëkuptim që na jepet mundësia që ti përtrim këto themele. A njëherit, nga ana tjetër, si që dini edhe ju vetë këto, se në suazat, apo në mërëndin e kse gjamie, të këti Bejtullahi ka qeni instaluar edhe drejtoria udhësis organit teritorial të Bashkisë Islame Republikën e Maqedonisë, dikur i tishit këshillet e Bashkisë Islame e tani muftinit e Bashkisë Islame. Po me të vërtetë, edhe objekti si objekt, por edhe vendet zyrtare ku eminentët e Bashkisë Islame kanë vepru, kanë punu, kanë qenë disa kushte jashtëzakonisht jo të përshtatshme, kanë qenë kushte të jetë mizere, për të cilat me të vërtetë nuk ka meritu popullata e Kërçovës, kështu të them, jo vetëm me qytetit, po në tërsi të këti rajoni, që të ketë një drejtori, të ketë një organ esencial, bazor, themelor, i cili do të vepronte në ato kushte si që kanë vepru operativa e Bashkisë Islame këto në Kërçovë. Prandaj, sot, kjo ditë, me të vërtet duhet të jetë historike, sidomos për gjeneratat e arshme, por edhe të tanishme, a me rëndësi të posaçme, me peshë të posaçme, gjeneratat e arshme, që në udha mundësia që të përtrihen këto themele të këti objektit të bekuar, a një herit të ndërtohet një ndërtesë ku dhe të drejtohet interpretimi, zhvillimi, kultivimi i jetës fetare islamet popullatës muslimane këto në Kërçovë dhe në rrethin e Kërçovës. Prandaj, gëzimi jonë është shumë i madh, i pakufishëm dhe nuk gjejmë dot edhe fjalë se si ta përshkruajmë. Po dhash Zoti që ai me madhninë e vet të na ndihmoj, që së më tepër njerëzit tonë të jenë të bashkuar, të solidarizohen, të gjithë mbrëna mundësive të veta të kontribuojnë që sa më shpejt këto dy objekte të finalizohen dhe të përfundojnë dhe me një gëzim të përbashkët të lëshojmë në veprim praktik. Zoti kryetar, edhe një pyetje. Si është gjendja e objekteve fetare në tërsi në Maqedoni? Po shif, sa i përket gjendjeve objekteve fetare islame të karakterit islam në Republikën e Maqedonisë, është një vërtetë që mbrëna këtine kësaj kohë të pluralizmit politik të themi në Republikën e Maqedonisë është një vërtet që asnjëherë në historinë, mos të them në historinë e largët, po në historinë diku e mesme sa mbahet mend, me të vërtet kur njëherë nuk ka qenë në interesimi i popullatës muslimane, interesimi i organeve të Bashkisë Islame, vetë Bashkia Islame nuk ka pas dhe një interesim të madh dhe nuk ka kontribu në këtë drejtim ashtu si që kontribu më brëna këtine 6-7 viteve. Sepse ka një vërtete pa kontestushme, pa mohushme, që më brëna këtine 6-7 viteve janë ndërtu mbi 60 objekte fetare islame edhe ato me vlera kapitale. Por me këte nuk do në thotë se ne kemi arrit që t'i rikthejmë të gjitha ato që i ka pas popullata muslimane në këto troje gjatë historisë vetë. Vetëm sa për shembol mund t'ju them t'ju apë për ilustrim një shembol, se për shembol në Shkupë, si krye qiteti Republikës Maqedonisë, a njëherit ka qenë gjithë një si krye qitet dikuri edhe krye qiteti vilajetit të Kosovës, të kulturave të ndryshme, pra të kulturave të ndryshme, si pas përshkrimeve të dhanave historike, thohet se vetëm në Shkupë ka pasën nbi 120 gjamia. Në 45 gjamia është falë dhe gjumaj dhe gjitha vaktet tjera, a gjithë se dënë të të fondi gjamive ka qenë 120 gjamia. E tash nëse e marim atë të kaluar të dikurshme me gjendjen momentale të themi tash dhe para disa vitesh, shifet se fondi gjamive është shumë i vogël, sepse ne tash kemi arritën që t'i aftësojmë edhe disa gjami që kanë qenë të pa aftësuara gjatë ish sistemit të them 4-5 vjetë,
dhe diku kishmi 15 xhami funksionale në Shkup. Tash kemi mri në 21 xhami funksionale. Në tëtë edhe këtu, për 6 xhami kemi shtu fondin e gjallërisë islame në vetë qytetin e Shkupit. Mirëm në tërsi i kretë, dhe në tëtë janë 21 xhami, prej 120 xhamive dikur që dëshmohet historikisht ka pas vetëm qyteti i Shkupit. A gjithashtu edhe në për qytete tjera në Republikën e Maqedonisë, fondi i xhamive ka qenë në kohën osmanlive ka qenë shumë i madh. Mirë po ajo, ato janë shkatëru, një herë janë shranjos, a një herë do të tentojë dhe komplet dokumentacioni i tyre të humbet. Mirë po Bashkia Islame ka punuar dhe punon me një intensivitet shumë të madh që edhe historikisht të gjurmon në aspektin shkencore, kulturore, dhe çka është e mundur dhe sa është e mundur të kthehet fondi i objekteve fetare islame, të cilat do të jenë në shërbimin e popullit musliman, por jo edhe në dhan të tjerë. Zoti kryetar, unë ndahem këtu nga ju për të dëshiruar që të takohemi sërish në rastin e inaugurimit të këtyre dy objekteve. Inshallah, inshallah. Zoti ju bekoft, Zoti ju shpërbleft. Bisedojmë tani edhe me myftiun e Kërçovës, Zotin Zofer Ahmedit, i cili për televizionin Oskana, respektivisht për emisionin Aktualitete, do të në thotë. Pa, shehni, kjo është njërë një gëzim shumë e madh, gëzim madhështor, që i arritëm qëllimin që kjo kompleks të rindërtohet, dhe të rindërtohet, por edhe prej temelit të qendra islamike që kam e qenë zyrat e muftinisë të Kërçovës, prandaj, të bëj një apel të gjithë qytetarëve, të muslimanëve, kudo që janë, këtu edhe jashtë të Kërçovës edhe në rrethim, po edhe ato që i gjinde në gurbet, se vetë qytetarët, vetë Bashkia Islame ndërton këto kompleks, këto objekte që e shehim, dhe na duhet jemi të angazhuar që të kontribuojmë me të hollat tonë, me pasurin tonë, që të tregojmë për të tretën tonë, se nuk ka kur kusht tjetër që të ndihmonë përveç se ne, dhe vetëm ne mundemi të ndërtuam dhe të ndryquam këtë kompleks që në sot jemi të filluar të ndërtuam. Këtë Zofer, a këni parashruar kërkesa për ndihmë nga Ministrit Përkatëse për Zhvillim? Po, se që dini dhe kjo është një objekt shumë i vjetër që duhet edhe Ministria të ndihmojnë, pa mirë po për fatë keqë asë në të kaluar ka ndihmu, po asë në të arshëm e ka të qëllim që të ndërtojnë. Vetë në qytetarët muslimanët e ndërtojnë këtë kompleks, këtë objekt. Dhe kene dërgu apele me shkresa në qytetarët tonë që në qindë një 70 në Gurbet, që edhe ata të kontribuojnë me mundësijat e tyre për ndihmën e këti objekti. Shpresojmë se këj objekt dhe të ndërtohet së shpeti dhe do të shërbej muslimanëve të këtush. Po, inshallah, si çdo objekt që ka filluar dhe a kryu me sukses, edhe kjo do të kryu me sukses dhe do tjetë një objekt që kam i shërbej të gjithë muslimanëve të qytetarëve tonë, ku do që janë, si objekt i xhamis, po si objekt i zyrave që kanë qenë muftinia që të ndërtuat kjo objekt për muftinin e Kërçovës. Por.